Falem da lição. Mirmbrëma, të nderuar pjesëmarrës, e natyrshme do të ishte që ne këtë aktivitet ta kishim lënë për javës tjetër, për situatën që është krijuar, por prania e profesorëve të ftuar nga vende të tjera që kanë pamundur të qëndrojnë më gjatë, na detyron ta zhvillojmë sot këtë aktivitet shkencor të Departamentit Ekonomik të Fakultetit Ekonomisë. Si drejtuesi I fakultetit, në kuadrin e aktiviteteve të këtij lloji të organizuara tashmë nga pothuajse të gjitha departamentet, tashmë e mbyll për këtë vit kalendarik Departamenti Ekonomikës. Ka lidhje me atë që profesor Tonini tha 60 vjetorin e Universitetit të Tiranës, një 60 vjetor I cili në vlerësimin tim Universitetin e Tiranës e gjenë në historikun e vetë të gjymtuar, nga pikpamja strukturore. Pra, ai universiteti I 90-ës I madhë, kishte brenda I madhë në kuptimin relativ, edhe Politeknikun, edhe mjekësin, unda për motive politike, aspak akademike në 90-ën, për emrin e diktatorit, dhe unda për motive përsëri aspak akademike mjekësia para 3-4 vjetësh. Urojmë që pas të 60-ave dhe ata që kanë lidhje me ne, të vim mendja të na bëjmë bashkë, sepse është koha e integrimit, globalizimit, jo e ndarjes në feude që nuk funksionojnë mirë. Ajo që do të përsilja mesajin tjetër. Kështë konferenca e fundit në nivel departamenti, pasi ne kemi marrë vendim që tashmë fakultetit do të organizoj konferenca fakultetit ku të shprehet të gjitha departamentet për problematikat që shfaqen, që ka kërkes, që duhet të shfaqe ai opinionin e vetë në nivel fakultetit me seksionit përkatëse si pas departamentet. Duhet I falenderoj për zëmërsisht të gjitha ta që umorën me konferencen, ka pikpamje organizative, nga pikpamja shkencore, aktivitetin punimet që kanë përcjell dhe që janë paraqitur me abstraktet në materialin që është prezantuar. Profesor Tonini është munduar shumë të tepër se gjithë të tjerët, sepse jemi edhe në mangësi strukturore nga pikpamja e strukturave të fakultetit për të pasur personat që do duhet të mereshin me këto punë dhe të mos meresh shefi I departamentit. Ndjej detyrimin të theksoj, me qenë se është departamenti ekonomikësit, që krahas të tjerëve, përcjell, përpunon, promovon problemet e teorisë ekonomike, dhe duke konsideruar teorinë si atë shtratin e rëndësishëm dhe faktin që sa më I qartë, më I plot të jetë mendimi, aq më efektiv do të jetë edhe veprimi, pra ka një rëndësi të jashtëzakonshme. Ne jemi në periudhë përmbytjesh dhe do ta krahasoja me shtratin e lumeve, sa më I thellë, më I gjerë, më I konsoliduar dhe të sistemuar të jetë shtrati, aq më natyrshëm kalojnë lumejt në linjën e tyre. Por në qofë se gjatë kohës këti shtrati I kryojnë problematika, mbushet me inerte, shfaqen kras, duke mos marë situatën e përmbytjeve të tanishme që janë madhore dhe nuk do të kishte shtrati do t'i përmbante, po krasimisht me problemet e teorisë, ndjej të nevojshme të përcjell mesazhin që profesorati, kërkuesit e Departamentit Ekonomikësit, krahas me gjithë studiuesit e kësaj linje, kanë për mision, jo vetëm atë çfarë u imponon ligji, në kuadrin e detyrimit për të bërë kërkim, kanë për mision edhe të sqarojnë problematikat e teorisë dhe veprimeve që do duhet të bëhen nga pikpamja teorike në praktikën e zhvillimit ekonomiko-social
të vendit. Ne verifikojmë, profesor Majeri, në fjallën e vetë besoj dhe ta shpjegoj atë mesaj që une ka marrë prej kosh prej ti të faktit që në vendet ish komuniste ka akoma një mentalitet etatist. Presin që problemet të azili shtetë, gjithë shka, shteti, bashkia, kur realiteti shifrave është ndryshë. Realiteti shifrave është ndryshë sepse tashmë nga pikpamja e punësimit, 85.000 janë në sektorin publik. Gjithë pjesa tjetër është në sektorin privat, pra general nuk është me shteti nga pikpamja e këtij sistemi që ndërtojmë. Është tregu me institucionet e veta. Dhe kemi të nevojshme dhe domosdoshme që ta sqarojmë, ta hedhim dritë dhe të përcaktojmë qartë edhe apat që do duhet të ecen në këtë proces zhvillimi. Sepse ka një ndryshim. Nuk jemi ekonomi tregu e konsoliduar. Do të thotë një mentalitet etatist. Përballë dhe një mentaliteti tjetër, gjoja në emër të tregut të lirë, ju i keni parë, ndeshen, ballafaqohen, shfaqen dhe përpiqen nganjëherë ata që i marrin përsipër të jenë përfaqësuesit e tregut të lirë, të japin ato përgjegjësi tregut që nuk i bën dhe atje ku ai është i maturuar, i konsoliduar, i diplomuar, jo më tregut e legjës ka marrë akoma diplomën e fillores. Pra është në proces krijimi, konsolidimi. Është detyra jonë të sqarojmë dhe të paraprim me mendimin ekonomik edhe politikave efektive. Ka shpesh diskutime që mua më duken jo të plota, ankesa për mos prani dhe mos support financiar të kërkimit shkencor. Kjo është kërkesë pa plot nga ana jonë. Pse? Duhet të shfaqemi çfarë do të bëjmë që të kërkojmë para. Se kërkohen fonde pa destinacion. Në qoftë se kërkuesi e kanë të qartë dhe i thonë atyre që kanë të dispozicion fonde që mund të jetë qeveria apo subjektet që kanë nevojë për studime. I thonë që ne do të bëjmë këtë studim, i cili është në interesin tuaj si qeverisje qendrore, lokale apo si përmarrje, dhe i thuhet që për të bërë këtë studim apo kërkim ka nevojë për këto fonde, atëherë situata është më konkrete në kërkesat që bëjmë ne për fonde. Por fonde për fonde nuk është e plot kërkesa që bëhet nga institucionet që e kanë detyrë të bëjnë kërkimin. Tashmë jemi në situatë optimiste. Për vitin tjetër, ne këtë përpiqemi dhe besoj do të realizojmë në kuadrin e ligjit të ri të arsimit lartë që kërkimi shkencor e ka orientuar ndryshe nga çka qenë, ashtu si kurse është në gjithë vendet europiane në ligjet e universitetet e të tyre, ne kemi paraprit dhe një marveshje që kemi bërë me Këshillin e Ministrave, Fakulteti Ekonomisë dhe i Drejtësisë ka bërë një marveshje me Këshillin e Ministrave. Dhe tashmë, në kuadrin e programit që ka qeveria, është përgjegjësia jonë të nxjerrim 2-3 problematika që mendojmë që kemi aftësi për të bërë kërkim, të bëjmë studimin dhe kërkimin, t'ja prezantojmë qeverisë që kjo është mënyra më e mirë për të orientuar buxhetet, fondet, pra problematika nga ato që diskutohen ka shumë. I keni ndjekur këto ditë edhe në parlament diskutimet që bëhen dhe është pjesë e përgjegjësisë sonë që të marrim, të studiojmë, të thellojmë, të bëjmë kërkime në ato lloj problematikash që ka interes për ne, ka interes edhe për ata që marrin vendime dhe në fund të ndjen mirë të dyja palët. Edhe vendimarrësit politik, qeveria, qeverisja lokale, si përmarja e organizuar, ka interes sepse investon dhe i përcjell fondet më me eficiencë, edhe ne kemi interes sepse kryejmë detyrën tonë, njëkohësisht ka dhe një suport financiar për kërkuesit. Pra, kam bindjen që vitin tjetër strukturat akademike të fakultetit ekonomisë të gjitha departamenteve tona, pasi kemi struktura
të konsoliduar nga pikpamja e formimit, por ka nevojë për të organizuar dhe dhënë punën në kuptimin e përcaktimit të drejtimit ku aftësitë që kanë individët së bashku të bëjnë ato punë që kemi detyrimin për të bërë. Njëkohësisht, konferencat shkencore kanë një rësi tjetër të madhe për të përcjellë te studentët tanë mesazhet e zhvillimit të vendit tonë, sepse besoj keni vënë re një fenomen që na ndodh. Studentët që mbarojnë fakultetin e ekonomisë po të punësojnë në struktura të institucioneve europiane, nuk bëjnë dallim fare nga ata. Pra punojnë më lirshëm në institucionet europiane me backgroundin teorik që marrin nga shkolla se sa tek ne. Sepse realitetin që gjejnë në institucionet e vendeve të tjera është ai që gjejnë në libra. Pra librat tanë, kurrikula që ne përdorim, është e tillë që njësoj me ata që përdorin vendet e tjera, Italia, Greqia, tani tashmë kemi marrë iniciative me shtetin e fondit shqiptaro-amerikan që do të përthejnë po të që të gjitha tekste, do t'i kemi tekste amerikane. Në më dhanë, është njësoj si ku pa i bëjnë shkollën diku tjetër. Por kjo në ka kryuar një gap, cilë është që kur shkojnë në realitet, gjejnë një situatë tjetër. Nuk gjejnë atë të librave që mësojnë në shkollë. Atëre, qëfar detyrimi kemi ne? Ne kemi detyrimin që krahas teksteve që ata dhe ne përdorim për t'i shkolluar me kurikul puro përëndimore, të mësojmë dhe specifikat e ekonomive në tranzicion, të mësojmë dhe është detyr e stafeve tona akademike, që në materialet ndihmëse dhe sa më shumë të tilla, është e nevojshme të mësojmë këto specifika. Dhe specifikat e tranzicionit, që nuk janë të njëjta, se këtu gabojmë shpesh, që ne marim sikur jemi konsoliduar, jemi maturuar si vende me ekonomi tregu, dhe bëjmë sjelljen sikur jemi vend me ekonomi tregu, duke i bërë nga njëra akuzë tregut pa drejt, sepse ai nuk ka arritur atë lloj shkallë maturie. Pra, në këto kushte, ne e kemi këtë lloj përgjegjësie në mënyrë që studentëve tanë në përmjet konferencave, dhe konferencat kanë dhe këtë vlerë të veçantë, që në përmjet analizave, studimeve që paraqiten me realitetet e zhvillimit tonë, studentët të mësojmë edhe se çfarë do të gjejë në praktikën tonë dhe se si do duhet ta përmirësojnë të praktikë. Dhe duke i uruar sukses e konferences, kam bindje në ditën e nesme, do të thotë është me një strukturë problematike është të zgjedhura dhe ato për zotonin i veç botimit që është bërë ai materiali 150 kopje, materialet e plota e mira është të botohen të gjitha që ti kemi në përdorim për studentët i pjesë të mirë të tyre, për seminare, për materiale ndihmëse që kemi të nevojshme dhe të domosdoshme, veç bibliotekës elektronike, kemi nevojë që studimet e studiuzve tanë ti përcjellim në auditoret tona. Faleminderit edhe një herë punë të mbarë konferencës, urimet më të mira dhe me urimi që të mos ketë dëme përmbytja, mos ketë dëme në jetë, ka pas një rast problematika nga veriu, po të shpresojmë që të kaloj sa më pa problem.